Më ke dërguar disa foto të njerëzve se si do ndryshojnë ata në qëse do jetonin në Mars për disa breza, a? Po, për praktikisht për dy breza. Do t'i nxjerrim në ekran. Pra, po. Më trego pak për këtë gjë. Bëhet fjalë për disa artikuj, po? Cilët janë publikuar në mediat amerikane, ku një grup shkencëtarësh janë angazhuar në krijimin e projeksioneve të jetës në Mars, në momentin kur do themelohet ajo kolonia e parë njerëzore atje, pra që të jetë një koloni self-sufficient, pra po, që i përmbush vetë të gjitha nevojat, dhe është vërtet interesante. Ky mos grup, më thuaj që ke aplikuar edhe këtu, se ti aplikon në për këto, ti mja po gjetë në i bënd? Fatkesisht, backgroundi im, le temi, nuk e lejon që të aplikuar, po që se do kisha mundësi do aplikoj edhe aty. Pse, do me në duhet të kesh në një... Aty, ky grup përbëhej nga astrobiolog, pra janë biolog të specializuar në bakteret që vinë nga jashtë toksore, dhe nga inxhinier gjenetik. Pra janë dy fusha të reja të cilat janë on top për momentin përsa i përket zbulimeve shkencore. Dhe këto, ky grup ka... Kur do niset ky grupi i parë për në Mars? Kur do krijohet stabilimenti, si quhen këto? Kur do krijohet kolonia e parë? Kolonia e parë në Mars. Atë kjo është pak e ndërlikuar, duke qenë se shkencëtarët që merren me studime janë një grup dhe pjesa që po zhvillon teknologjinë për ta bërë të mundur është një grup tjetër. Ktu është SpaceX i cili është më në avantgard dhe thotë që brenda vitit 2024 do nxjerr do nis njeriu në parë për në Mars. Po. Dhe gjithë normalisht jemi duke pritur këtë moment se do jetë moment historik. Se në Mars ka ujë. Në Mars pak a shumë tërheqja është nuk është shumë më e dobët se sa e tokës, është më e dobët, pra tërheqja graviteti. Po, e vërtet do themi që Marsi është planeti më i afërt ku ne mund të shkojmë dhe mund të vendosim një bazë përveç tokës. Okay, një pyetje që merdi tash, ta bëjmë shkurt fare këtë, vetëm me po edhe me jo. A mendon që këto kompani, të cilat studiojnë hapësirën dhe thonë do vemi do zhvendosemi në Mars, mendon që e bëjnë gjithë këtë, krijojnë gjithë këtë gjullurdi kështu thjesht për të tërhequr fonde? Po jo. Jo. Se mua më duket sikur tash të shkosh të jetosh Mars, a kupton? Shkosh terapi. Është historia, besoj e bën diferencën, pra nuk është se po bën një makinë dhe na duan lek apo të justifikojmë lekët që po prishin. Tash për mutacionet që do kenë njerëzit në Mars, se këtë janë shumë të interesuar njerëzit. Pra nëse do shkojnë të jetojnë në Mars, si do ndrohen njerëzit, do kenë kujtun, çfarë do ndodhi? Jo, nuk ndoshta filmat japin disa imazhe apo shumë gravitetit, do mendoj që do zgjatën, do zgjerohen. Kështu, për të zgjatur, jo. Studimi i cili është publikuar në NBC News është vërtet shumë interesant. Ato flasin për ndryshimin edhe në pamje të jashtme të njerëzve mbas gjeneratës dytë, duke qenë se forca gravitacionale. Do të nxjerrim në ekran ata si duken. Po. Forca gravitacionale në Mars është vetëm 35% e forcës gravitacionale në Tokë, pra më pak se gjysma. Në po të kërcej këtu në shkoj deri... Qose tu do kërcej 1 meter, ati do kërcesh, le themi, 3 metra. 3 meter? Ja, nuk është do bësh namin. Nuk do bësh basketbolist. Okay. Dhe duke qenë se është forcës gravitacionale më e ullët, densia kockave do jetë më e ullët, por volumi i tyre do jetë më i madh. Më i madh. Si pasoj dhe njerëzit do jenë më të mëdhej në formë dhe do i afrohen një çik atij njeriu prehistorik i cili ishte disi i fryr apo disi si. Do dukem i prapë si shpellar pra. Po vajtet në Mars, ta dini. Është si e ke parasysh kur bën update kompjuteri dhe do ta kthesh mbrapsh. Ne është kjo teori gjithsesi, ja. Teori me baza shkencore, duke qenë se projeksionet ecin në baza shkencore. Oh, okay. Diçka tjetër interesante është që si pasojë e mungesës së dritës. Sa më shkurt, po. Po, patjetër. Si pasojë e mungesës së dritës, po. Syt do jenë më të mëdhej, duke qenë se retina e syrit do të jetë më e madhe për të kapur sa më shumë dritë. Pra le të themi i afrohemi çik atij imazhit të UFO-s apo alienit që kemi parë zakonisht, që ka ato sipër dhe kokën më të madhe.
praktikisht drejt asaj po shkojmë. Po ashtu dhe ngjyra e flokëve do jetë më e hapur si pasojë e dritës së ulët. Gjithashtu një fakt tjetër interesant që nuk lidhet drejt për së drejti me evolimin në e ADN-s është se njerëzimi do ketë mundësinë që kolonia e re në Mars të jetë gjenetikisht e pastër. Pra, çdo person që do dërgohet atje do testohet fillimisht të mos ketë asnjë defekt, domethënë asnjë smundje. Jetë raca e pastër. Dhe praktikisht mund duket çik raciste, por kolonia atje do jetë vërtet le të themi nga ana gjenetike më lakrem de lakrem, si thuhet, më të mirët e më të mirëve. Okay. Dhe kjo është pak a shumë ajo çfarë presim. Kishim Erionin në studio. Erion, shpresoj që të pëlqej studioja dhe pim fare, nuk pim fare pak nga ky çaj. Dhe besoj për studion, besoj ndihesh shumë rehat aty. Është vërtet. Jemi vërtet shumë do i bëjmë gjithmonë kështu dhe për gjithë ftuar që s'kan ardhur akoma. Do t'i themi që është vërtet shumë e rehatshme. Ja, Arla nuk na vjen këtu. Arla ka qef të shesi pikturat në shtëpi, prandaj. Po pra, ka konflikt interesi që duhet ta rishikojmë. Më tha i kam nxjerr tha nga 2000, nga 3000 euro tha. Pastaj Renato ka shtuar një 7000 followers në Instagram, ka shitur edhe biçikletën. Nuk besoj që është i 6000 euro, por gjithsesi ka privilegjet e veta dhe dalë okay. Pasoj. Okej. Kishim Erionin.